Pa, do të japin dhënat e sakta. Shqo, është shtetet ja aplikojnë dënime më të mëdha. Shqo, në Amerikë, cenzusi, cenzusbyro që e bën atje, përdojnë edhe për vota. Në Kosovë nuk përdojnë për vota. Vesh në lidhe me kolegë që thamë për shumë regjistri civil me... me ne përdojnë... Listën e votuzve të KQZ-s. Po, ne përdojnë usual resident, dohon rezidenca e zakonshme, ku qëndronë personi pjesën më të mëdha të vitit, që nuk përkon me regjistrin civil. Regjistri civil na kem qasje dhe hon online, gjithdo dit një rast që ndodhi lindjes dhe na kem qasje atë, 2.8 milion është për ndryshe. Numri i banorëve, da? Po, po aty është në shtetësia. 2.8? Po. Përgjësi? Përgjësi, po aty është në shtetësia. Dhe më tonë, aji që ka shku në Zelan 3, e ka pasaportën e Kosovës, aji ka drejta citizione, nuk e humë në shtetësia. Në gjysën e popullatës e pas me jashtë. Ja, ja, në gjanë. Nëse është 1.4 numri rezidentave. Po, aty ka, dhe me thonë, duhet me punu shumë institucionet. Sepse ka njeri, përshamë ka shku në Amerikë, e ka pas dy në shtetësin, që e lejon dy në shtetësin, edhe ka ndodhë një rast atje, ka vdeka, këtë diqka, nuk ka arë familjari, se ligje, qashtu është ligje i formulim, që duhet me arë dikush nga familjartë, për me paracit rastin, që me hjek nga sistemi. Ka rastet që në shpërngur që 20 vjetë në Sërbi, e ka dhe në shtetsin, që 30 vjetë, 50 vjetë aty, e ka në shtetsin, se ka dorëzu në shtetsin aja aty. Sa përre qëtë probleme dhe që këtë që ta shpipranojnë edhe pasaportet, bashkimi evropian, pripranojnë pasaportet nga strukturat ilegalet, Sërbis që ata... Ajo jashtë kontekstit statistika. Ajo populat mos në ndjej nevoj që të komunikoj me institucionet e Kosovës. Unë po këtë në njëherë, gjdo komunitet, gjdo grup, gjdo vendbanim, gjdo komun që refuzon dhe honë rezistimi, i barë pasurat veta. Sa janë dënimet financiare dhe që shkeni... Dënimet janë vetëm një pikë, se aty është arsujet, ka arsujet ndryshme njeri u që mundet mos me participu. Vetëm për publikën, po thamë, nuk ka cenzus regjistrim në botë që është 100%. Kanada është e njërë për nga rezistimi, se gjdo 5 vjetë e banë, në dhe Irlanda është e fort, po, më thonë, një ki ka danat 99.9. Aty afro, 97-98, bi 95% është e sakë, dhe më thonë, miret valide. Në anë 2011 ishmi 97.8. Dënimet, dënimet. Po, këtena të saksia, të dënimet. Te, për çka nuk dënuash. Nëse nuk je, dhe më thonë, gjatë rezistimit, ki një rast që është dashë mu hospitalizu me shku në Turqia, diçka është normale. Nuk ka taku, s'ka mujtë me zhvillim intervjistër. Nëse refuzon, është dënimi e dhejnë në 2.000 euro. Në thonë, për individ, nëse ju vjenë registruzin në shtëpi, me zhvillim intervjistën, edhe... Kështë e pa dënim? Kështë e dënim? Na vetëm e paracjes me rasin të institucionet që janë tira gjysore, ata e zbatojnë. Dhe më thonë, ju sërbet e veriut, moni mi dënu nëse refuzon? Sërbet e veriut, nëse vje puna nesë, për shumë, për me marë diçka nga shteti dhe një beneficion, shteti mund të pytët, a ke egzistu ti kur ka qenë regjistrimi popullësi, sëpse nëse ke egzistu... Eksë përsen, po atë jamën e dënon? Jo, jo, na nuk e dënojmë, na. Na vetëm e bartëmi, na e bartëmi të institucionet përgjese. Po, e shunë letrë. Jo, jo, vetëm kur kodë, për shumë, pratë person, a ka qenë i gjallë, a ka qenë egzistencë gjatë kohës e regjistrimit, sigur i shkom veç me numërin personal, se në dana konvendicjore, na thonë, ky nuk është pjesë e regjistrimit, ka që kemi na, nuk është pjesë e regjistrimit. Nëse s'ke qenë pjesë e regjistrimit, nuk mundshmi marë beneficionit e shtetit. Jo, e qartë mirë, po të ekzekutimit, dënimit, që shkime e vërtetu, se aj person ka refuzu, për cilën do arsujmi, jo për gjithë syri e shpërgjistrimit. Aj nëse shfrytëzon benefite nga institucionit, mandej duhet të shkon të gjithësori, por shonë, ta themi një ministri, hapë një konkurs, nuk e qenë pjesë e regjistrimit i 2011, po kam qenë, na vërtetojmë që s'ka qenë në regjistra atje. Aj duhet të paguj penaltin, dhe me thonë, 2.000 euro. Dënimin që parashirë, vetëm nëse ka me pas pun, diçka me shtetin. Po dhe për dokumento, si cili ka me pas nevoj për shtetin, tarmen. Oshte pa mundë, dhe me shtetin. Kjo është një farforme si pasoj, që mundet një reflektu në të ardhën. Po, në tarmen se cili qytuar, sepse është jo standard, dhe me thonë, mësmi pas danat shteti, që ti e egzistent. Ashtë një qytetar, nëse si përgjigjet juve pozitivisht, kur shkon me nxjerrë një dokument, mundet me u obligu që me pagu që dënim pëse si ka përgjigjë pozitivisht tesës se Agencisë e Statistikave të Kosovës. Ma vëm po. Me marë dokument. A ju kuptum qarë që edhe përshikus tjetë ishtë? Po, ma vëm po. Dhe tjetë ashtu. Sëpse nëse nuk je në regjistim logaritës që s'ke egzistu. Qëka ka ndohë për 2011? Nuk ka qenë 2011, në kështu. S'ka qenë dënimi i aplikushëm, a? Jo, edhe dënimi ka qenë zdi 20 apo 30 euro, edhe pagushin njerëzit një disa kështu, se ka qenë shumë kosta e vogë. Ta shosh dherin 2.000 euro? Për person, jo për ekonomi familjarë. Nëse je pesantar, 10.000 euro. Ka kosta tjetër.
Nëse refuzojnë, po përfalimentoj, ka gjyshë zakonu e falimentoj. Po, ose